Publikohet video e autorit të maskuar që vendosi tritolin në shtëpinë e gjyqtarit Shkodran në Tonin Sterkaj. Garda merë mbrojtje e magistratit. Kryeministri Edi Rama kërkon angazhim maksimal për të tërhequr turistët që shpenzojnë më shumë në vendin tonë. Siguria duhet të jetë simboli i këtij sezoni veror. Aksidenti rënd në aksin në Pogradecë Qafthan, makina del nga rruga dhe përplaset me një tjetër mjet humbjetë një moshuar plagosën dy shoferët. Gjermania kërkon që vendet e Ballkanit Perëndimor të integrohen sa më shpejt, Brukseli të mos humbë kohë për të hapë dyert për anëtarët e ri. Sot në mbrëmje gjithë vëmendja tek ferma VIP, konkurrentët cilin versionin e tyre të filmit prall nga e kaluara, njëri largohet nga gara. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar momentin kur autori vendos eksplozivin në shtëpinë e gjyqtarit Tonin Sterkaj në Shkodër dhe më pas largohet me shpejtësi. Vetëm pak sekonda më vonë ka ndodhur shpërthimi i fortë. Ndërkohë Unioni i Gjyqtarëve ka reaguar ashpër pas kësaj ngjarje duke kërkuar më shumë siguri për magistratët. Ky është momenti kur një person i veshur me të zeza, kapuç në kokë dhe dorashka të bardha, afrohet dhe vendos lëndën plasëse në portën e shtëpisë së gjyqtarit të Shkodrës, Tonin Sterkaj, në orët e para të së dielës. Autori afrohet me qetësi, lë lëndën plasëse në derë, e ndes dhe largohet me vrap nga e njëjta rrugë që erdhi. Pak sekonda më vonë, sasia e tritolit shpërthen. Autori është ende në arreti, ndërkohë që sipas procedurave gjyqtari tashmë është marrë në ruajtje nga garda. Ngjarja e rëndë solli një sër reagimesh nga institucionet e drejtësisë dhe së fundmi Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë shprehu shqetësimin për sigurinë e magistratëve. Duke shprehur mbështetjen për gjyqtarin dhe familjen e tij, Unioni theksoi se ky sulm i pabesë dhe burracak ka për qëllim jo vetëm friksimin e magistratëve, por edhe cënimin e rendit dhe sigurisë publike. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe dhoma e avokatisë në Shkodër. Gjëra kriminale e rënd që ka ndodhur në orët e para të mëngjesit, dihet botërisht se në banesën e gjyqtarit Tonin Sterkaj është vendosur një lëndë ekskluziv. Dhoma avokatisë Shkodër shpreh solidaritet dhe mbështetje maksimale për gjyqtarin Tonin Sterkaj dhe familjen e tij. Kjo ngjarje është cënim real i integritetit të shtetit dhe nivelit të sigurisë publike në qytetin tonë. Deri më tani, pista kryesore e hetimeve lidhet me detyrën e Tonin Sterkajt si gjyqtar. Megjithatë, po hetohen edhe pista të tjera. Sterkaj ka deklaruar se nuk ka pasur ndonjë çështje të rëndësishme në shqyrtim dhe së fundmi nuk ka marrë kërcënime. Vetëm pak minuta më parë ka përfunduar mbledhja e Këshillit të Lartë Gjyqësorë që ka vendosur sot mbrojtjen ndaj gjyqtarit të Shkodrës Tonin Sterkaj, të cilit ju vendosë tritol në shtëpi natën duke u gdhirë dita e djeshme, dita e diel. Këshilli Gjyqësor vendose që të marrë në mbrojtje Tonin Sterkajn dhe familjen e tij për një periudhë 6 mujore. Ndërkohë ministri i Brendshëm Taulant Balla ka siguruar se policia po bën gjithçka është e mundur për të verifikuar dhe të për të identifikuar autorin e këtij krimi të rënd. Në një konferencë kushtuar sezonit veror të këtij viti, kryeministri Edi Rama kërkoi vëmendje maksimale për të tërhequr ata turistë që sipas tij shpenzojnë më shumë në vendin tonë. Zoti Rama shtoi se siguria duhet të jetë simboli i këtij sezoni, ndërsa ftoi të rinj të punsohen në sektor për shkak të pagave konkurruese. Për 2024, për kryeministrin Edi Rama, qëllimi në vetvete nuk janë numrat, por paratë që turistët shpenzojnë në vendin tonë. Për këtë arsye, të tjerëve në qeveri dhe në bashki u kërkoi të qasen drejt një oferte turistike që i përgjigjet veçmas asaj kategorie të turistëve që shpenzojnë dhe rrjedhimisht ndihmojnë në ekonominë e vogël dhe të madhe të vendit. Nuk janë numrat në pamje të parë ata që kanë rëndësi, po ku është cilësia e numrave, do të thotë kapaciteti i konsumit që të kesh 1 milion turist më shumë që konsumojnë pak çdo ditë,
apo të kesh 100.000 më shumë që konsumojnë shumë çdo ditë. Kur pritshmëria që përgjet vitit, Shqipëria të mirëpresme e pakta 14 milion turist. Shifër kjo e dal nga rezervimet e bëra, Edi Rama i bën thirrje të rinjve si atyre brenda dhe jashtë vendit të punësohen në sektorin e turizmit. Kryeministri foli për paga të mira të krahasueshme me ato në vendet fqinje si Greqia apo Itali. Sot ne kemi hyrë në Champions League-n e konkurrencës në turizëm, të gjithë të rejave dhe trimve që janë jashtë. Që kërkoni edhe? Pse rinjë edhe? Do të ketë pakat më të mira rajon për punojësit e kualifikuar në turizëm. Sepse do të ketë mundësi të bëjë. Sepse do të ketë ardhura shumë herë më të mëdha se çka sot dhe jo mbas 20 vjetësh. Vitin e arshëm, vitin tjetër pas vitit arshëm, dhe deri në 2030-ën, fuqia e industrisë tonë turistike do të shumë fishohet dhe kapaciteti pagus do të shumë fishohet. Pse i gjithë vëmendjet e turizmit për të cilin Edi Rama thotë se Shqipëria është mes vendeve të Champions League? Nga turizmi, ne kemi përfituar vitin e shkuar si vend, jo si qeveri, 4.2 miliard euro. Këto para shkuan tek njerëzit në radhë parë. Vetëm numri i familjeve që japin me qera apartamentet e tyre, fitojnë të ardhura, është një fond i pa deklaruar në pjesën e vetë dërmuese, është një para e cila e gjitha e paprekur asnjë cent shkon tek familjen. Nën parullën Stay Safe in Albania, që ndrojë sigurt në Shqipëri, kryeministri kërkoi nga gjithë strukturat nga pushteti qendror në atë vendor ta bëjnë sigurinë simbolin e verës 2024. Bumin turistik Edi Rama ja njohë si merit rilindjes. Më vjen keq për ata që nuk duan ta pranojnë, po është puna e qeverisë, e regjimit. Regjimi ka punuar me lakpamësi, strategji dhe regjimi ka një aftësi ndër shumë të tjera që ata që luftojnë me regjimin nuk e kanë. Regjimi nuk fle. Përplasje dy makinave në afërsi të qafthanës i mor jetën një të moshuari ndërsa u plagosën dy shoferët. Shkak dyshohet se është bërë humbja e kontrollit nga njëri prej mjeteve si pasojë shpejtësisë së madhe. Një 80 vjeçar humbi jetën në aksident në orët e para të mëngjesit të kësaj të hëne në aksin rrugor Pogradec-Qafthan. Në afërsi të fshatit Mëmëlisht, një mjet tip Mercedes-Benz që po udhëtonte nga Qafthana në drejtim të Pogradecit, humbi kontrollin duke kaluar në korsinë e kundërt të rrugës nacionale dhe përpasoi u përplas me një mjet Citroen me targë greke. Nga përplasja e fortë gjeti vdekjen i moshuari i cili ishte pasagjer dhe u plagos drejtuesi i mjetit Citroen. Të dyja makinat përfunduan të shkatëruara pas përplasjes. Sipas policisë, drejtuesi i mjetit tip Benz, i cili gjithashtu mbeti i plagosur, dyshohet se humbi kontrollin nga shpejtësia te i normave të lejuara. Policia ka shoqëruar në komisariatin e Pogradecit shoferin që shkaktoi aksidentin tragjik. Një 55 vjeçar ka mbetur i plagosur pas një konflikti për motive të dobta në Korçë, sipas policisë lokale. I plagosuri Artan Fejzo ka marrë dëmtime të shumta në kokë pas goditjes me sende të forta dhe tashmë po merr mjekim në spitalin e traumës këtu në Tiranë. Për ngjarjen e rëndë është shoqëruar në ambientet e komisariatit 49 vjeçari Altin Sali, i cili po merret në pyetje nga oficerët e policisë. Burime pranë grupit të hetimit thanë se 55 vjeçari Fejzo ka debatuar ashpër me Altin Salin, ndërsa të dy kanë qenë në gjendje të dehur. Bashkia e Belçit vendosi të zhvendosë tregun e madhe të qytetit, por hasin në kundërshtimin e fortë të shitësve. Sot ata mësyn ndërtesën e bashkisë duke refuzuar të shkojnë në vendin e ri që ndodhet 5 kilometra më larg. Tregtarët e Belçit kanë hyrë me forcë në ambientet e bashkisë sot paradite për të kundërshtuar vendimin e marrë nga Këshilli Bashkiak për zhvendosjen e tregut ku ata ushtrojnë aktivitetin.
Prej disa ditësh tregtarët refuzojnë postimin e tregut nga qendra e qytetit drejt fshatit Marinës, që ndodhet rreth 5 kilometra më larg. Sipas tyre, me postimin e tregut larg zonës së banuar, askush nuk do të shkojë më për të blerë. Është skandal. Nuk mund gjithë tjetri për një kilë mall ose për një kostum gjumi. Nuk mund të vi tjetri atje. Edhe ne të shkojmë atje, të lëshojmë mallin, ta majmë kurrista, çojmë te tregu, është jashtë normal. Faleminderit. Atje nuk na merr gjithë si tregtar. Ai ka bër për 60 apo 70 tregtar. Jemi 200-300. 300. Po, 400 veta si tregtar dhe makina ka shumë. Atje nuk i merr makina gjithë ai. Pa na marrë mendimin, pa na pyetur, pa na thënë as edhe një diçka më të vogël, ndërton një treg jashtë që ndosë banume, e cila ndodhë diku 6-7 km jashtë zonës të banuar. Gjithë se, aktivitetit të jonë që mund të pengojmë është 2 orë, gjithë se 2 orë, për kaj prishim ne, për kaj pengojmë në zhvillimin. Bashkia thotë se ndryshimi u bë për faktin se Belçi është një qytet që po pret gjithnjë më shumë turist. Belçi është një qytet turistik. Edhe vendi ku zhvillohet tregu do bësh pengesë dhe për bllokimin e rrugës dhe të turistave. Arsyeja tjetër ishte ndotja që krijohesh në rrugë dhe në liçen. Aq më keq që të shtun diell domun qyteti i Belçit vizitohet nga 2000 deri në 3000 turist. Dhe bashkia Belësh e pa të arsyeshme domun që me vendim këshilli numër 56 datë 29.9.2023 vendosi lëvizjen e tregut nga qyteti Belçit për tek tregu i ri. Nga kjo zhvendosje preken të paktën 300 tregtar. Ata thonë se do t'i përshkallëzojnë protestat deri në bllokimin e rrugëve nëse nuk marrin një zgjidhje. Shqipëria ka rrëmbyer çmimin e parë në kompeticionin e zhvilluar në Dubai për sigurinë kibernetike. Tre ekspertë nga vendi ynë kanë arritur të japin një zgjidhje situatës së sulmit të improvisuar brenda 1 ore 30 minutash, kur afati vendosur ishte më shumë se 2 orë. Shqiptarë janë përzgjedhur si më të mirët ndër 108 shtete pjesëmarrëse në kompeticionin më të madh të menaxhimit të sigurisë kibernetike që u zhvillua në Dubai. Shqipëria mori pjesë për herë të parë dhe u vlerësua me çmim, teksa Francë zyluftari Adriano Leshi e Ilir Daka u testuan në konkursin e zhvilluar me raste konkrete lidhur me menaxhimin pas një sulmi kibernetik. Eventi zhvillohet çdo vit, por Shqipëria është për herë të parë pjesëmarrëse në të event. Vetë eventi konsiston në dy pjesë, është pjesa e ushtrimeve teknike dhe exhibition. Për herë të parë, është një numër që shkon mbi 100 shtete pjesëmarrës në këtë pikë, pra që ishte edhe rekord Guinness i marrë nga ky event për shkak të pjesëmarrjes. Praktikisht eventi është më i madhi në botë për pjesën e sigurisë kibernetike. Listimi në fund do ta bënë përfundimtarët e rezultatit si fitues në të tre ushtrimet. Erdhi si pasojë eksperiencës tonë të përditshme për të përballuar kërcënime kibernetike, incidente kibernetike dhe mbi të gjitha sulme kibernetike. Duke parë që edhe konkurenca ishte mjaft e madhe, ku vendin e dytë kursonte pjesa e Egjiptit, po edhe vendin e tretë Turqia, ne jemi realisht me fat dhe krenar për vendin tonë që dolëm në vendin e parë. Shqipëria përveç se fitoi vendin e parë, arriti të thynte edhe pjesën e rekordit nga 2 orë gjysmë që ishte i gjithë simulimi i real, arriti ta thynte për 1 orë gjysmë. Menaxhimi i sulmeve kibernetike është një nga sfidat më të mëdha të çdo vendi në botën digjitale që po jetojmë, ndaj ruajtja dhe forcimi i kapitalit human është një nga mënyrat për të mbrojtur, por edhe për të menaxhuar këto sulme. Nga kjo e hënë, të gjitha institucionet e Republikës së Shqipërisë do të duhet të përdorin në shkresat zyrtare logon e 80 vjetorit të çlirimit. Është kjo që po shikoni në ekran. Lajmi është bërë ditur nga Ardit Bido, i cili tha se modelet e reja, përveç se në fletoren zyrtare, mund të gjenden edhe në faqen e internetit të arkivës. Institucionet shtetërore janë të detyruara që ta përçojnë këtë mesazh përmes logos së miratuar në çdo shkresë zyrtare deri në fund të vitit 2024. Dhe në rast të mos së përdorimi, do të ketë ndëshkime administrative të përcaktuara në ligjin për arkivat. 80 vjetori i çlirimit të Shqipërisë është miratuar si një vit jubilar mbarkombëtar nga Këshilli i Ministrave.
Gjermania ka përsëritur apelin e saj që vendet e Ballkanit Perëndimor të integrohen në sa më shpejt, duke konsideruar Rusinë një rrezik permanent. Shefja e diplomacisë gjermane, Baerbock, ka kërkuar që Brukseli të mos humbas kohë për të hapë dyert për anëtarët e rinj. Ministrja e Jashtme Gjermane, Annalena Baerbock, ka bërë thirrje për pranimin e shpejtë në Bashkimin Evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Apeli i saj vjen në 20 vjetorin e zjerimit të Unionit me 10 anëtarë. Bashkimi Evropian qëndron për lirinë, demokracinë dhe sundimin e ligjit, ashtu si 20 vjet më parë. Edhe një herë sot, miliona evropian shohin një mundësi dhe një premtim për t'u bërë qytetar të BE-s, dhe ne nuk mund të lejojmë edhe një herë të bëjmë një brez të tërë të ulet në dhomën e pritjes së BE-s, si në vendet e Ballkanit Perëndimor. Ne nuk duhet të humbasim mundësinë për ta bërë bashkimin ton më të madh dhe më të fortë, dhe për këtë arsye edhe më të sigurt. Unioni Ynë i Paqes dhe Lirisë është i hapur për antar të rinj. Shefja e diplomacisë gjermane ka theksuar ndër të tjera se në mënyrë që antarësimi të jetë i suksesshëm, BE duhet të ndërmarrë veprime konkrete. Megjithatë, në mënyrë që antarësimi i vendeve të tjera në Union të jetë i suksesshëm, ne duhet të sigurojmë që BE mbetet e aftë për të ndërmarrë veprime, si brenda ashtu edhe jashtë. Përvoja e pasur e antarëve të BE-s që janë bashkuar Unionit që nga viti 2004, vende që zotëruan me sukses një proces të gjatë transformimi, është veçanërisht e vlefshme këtu. Baerbock po ashtu ka nënvizuar se që nga nisja e luftës së Rusisë në Ukrainë, zgjerimi është bërë domosdoshmëri gjeopolitike. Zonat gri, politike dhe geografike në Ballkan apo në lindje të BE-s janë shumë të rrezikshme. Ne nuk mund të përballojmë zona të tilla gri, pasi për Putinin ato janë një ftesë për të ndërhyrë dhe destabilizuar. Të tregosh përgjegjësi të guximshme do të thotë sot se ne duhet të bëjmë bashkimin tonë evropian të përshtatshëm për të pranuar vende të reja, ka përfunduar ministrja e jashtme Annalena Baerbock. Ministri i Jashtëm Igli Hasani ishte në Austri, ku mori pjesë në një konference për sistemet autonome të armëve për shkak të rrezikshmërisë së tyre. Ato duhen përdorur vetëm bazuar në ligjet ndërkombëtare. Ministër Hasani, many militaries are currently up. Domosdoshmëria e rregullimit të një sistemi autonom të armëve përmes përdorimit të inteligjencës artificiale bëri bashk kryet diplomatin shqiptar Igli Hasani dhe ministrin federal për çështjet evropiane dhe ndërkombëtare të Austrisë Alexander Schallenberg. Në konferencën e Vienës, Hasani vlerësoi angazhimin e Austrisë në këtë fushë, duke veçuar rëndësinë e këtij sistemi bazuar mbi ligjet ndërkombëtare, e sidomos pas adhirimit të Shqipërisë në Aleancën Veri Atlantike. The preparation, the work done by the like-minded countries. Përdorimi i sistemeve duhet bërë vetëm bazuar në normat, parimet, ligjet ndërkombëtare dhe respektimin e të drejtave të njeriut. Besimi është kyç në shfrytëzimin e sistemeve autonome. NATO dhe vendet aleate duhet të ndërtojnë nivele të larta besimi, si në teknologji, operacionalitet, mbi të gjitha besim në publik. Në vitin 2023, Shqipëria ka mbështetur dhe bashk sponsorizuar rezolutën për sistemin autonom të armëve vdekjeprurse, të propozuar nga Austria dhe të miratuar gjatë asamblesë së përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Dokumenti thekson rëndësinë e përcaktimit të qartë të kuadrit rregullator të përdorimit të tyre, si dhe rritjen e bashkëpunimit ndërkombëtar mes aktorëve shtetëror dhe jo shtetëror. Konkurentët e ferma VIP janë fokusuar tek rolet e shfaqjes që do të sjellin sonte në mbrëmje, mbështetur mbi filmin Përrallë nga e kaluara. Njëri prej tyre do të duhet të lërë garën për shkak të eliminimit, ndërsa pritet të ketë edhe mjaft surprize të tjera. Djem të oh me yll të kuq me së ba. Ferma VIP u shpërbë sërish në tre qendra, shtëpia e fermës, ajo e njëshit dhe e fakirëve. Katër të dënuarit e agajit për shkeljet e rregullores, Mariana Kondi, Floriana Galliu, Çileta Gjilaga dhe Albano Bogdo, kanë qëndruar të izoluar nga konkurentët e tjerë, duke e patur të ndaluar edhe komunikimin me ta. Rofs, Mariana. Azi shpirti. Mes fjalëve me nën tekst, ironive, shakave e këngëve, fakir e fermer u janë drejtuar njëri tjetrit në distancë, por sjellja e mirë e fakirëve ka bërë që agaj t'i amnistoj shpejt. Mashallah, mashallah.
Katër fakirët janë bashkuar fermerëve të tjerë për të dhënë jetë një projekti që ka përçuar energji të jashtëzakonshme për te ekranit. Narratori do jetë Gloria, roli që kishte më përpara Baby G. Baby G do ketë rolin e Marigos, Ditea do jetë Tana. Regjisori i fermës VIP, Albano Bogdo dhe producent Valer Kolnikaj kanë ndarë rolet për të risjellë filmin përrallë nga e kaluara. Provat e proceset e një versioni krejt originale modern të sjelljes së kësaj kryedhepre kanë shkaktuar edhe debate e tensione, por megjithatë, fermerët artist i arritën qëllimit. Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit, të Shenjtë, të ju korazoj të bure grua dhe qofshit të bekuar për Gjatë këtyre ditëve ju keni ndjekur provat në dy kanalet e platformës digjitale Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2. Gjesh! Hapo dhe, të furtemi! Nuk durot këtu, nuk durot këtu! Do pras vete, nuk duroj, do pras vete! Dhe qo këtu! Se më sosh durimi! Ndërsa sot në mbrëmje, duke nisur nga ora 21, ju pret një spektakl madhështor në ekranin e Vision Plus. E shikoni? Nuk është të vërtetë. Gjino! E hollu do biçi në ferë! Televotimi është ende i hapur dhe ju mund të dërgoni 1 deri në 5 mesazhe për konkurentin që doni të shpëtoni. Mbetet për tu parë se si do të zhvillohet sfida e eliminimit gjatë primit dhe kë do të shpëtojë Jessica Polo me Hajmalin që mori nga Rozana Rati. Këngët e vendit tim titullohet koncerti që ngjitet sot në mbrëmje në skenën e teatrit të operas dhe të baletit. Kjo mbrëmje i kushtohet Lefterët Çipës, një prej penave më të spikatura të polifonisë. Nga muzika lirike në atë polifonike, teatri operës dhe baletit në kalendarin e tij artistik ka përfshirë të gjithë zhanrat muzikorë. I till është edhe koncerti Këngët e Vendit Tim, që po bëhet gati të ngjitet në skenë mbrëmjen e sotme. Një koncert që i dedikohet karrierës së gjatë të mjeshtrit të madh të penës polifonike, Lefter Çipa. Këngët e Lefterit janë kënduar nga të gjithë grupet popullore të Shqipërisë. I kemi kënduar dhe ne të muzikës së përpunuar dhe do ngelen brez pas brezi një thesar i madh. Ruajtja e vlerave të muzikës autoktone është synimi i këtij organizimi, që ka bërë bashkë disa prej emrave më të njohur të muzikës popullore të Shqipërisë së Jugut, pa lënë jashtë vëmendjes edhe repertorin e veriut. E nënvizej këtë fjalë, rikthehet edhe një herë. Nuk duhet të rikthehet kjo lloj muzikës, por duhet të jenë prezent gjithmonë, sepse unë me këtë ardhje të madhe shoh se si ka deviju muzika jonë. Ndërsa nënvizojnë frikën e haresës së kësaj muzike, e cila është marrë në mbrojtje edhe nga UNESCO, artistët apelojnë për më shumë vëmendje. Shumë pak të rika, edhe kjo mua më shqetëson, e ndjej kështu thellë në shpirt që kënga polifonike duhet të jetoj në shekuj. Por, që të jetoj kënga polifonike, që në kohë për shëfinore 20 vjetë program, dhe aty vetëm kështu jeton kënga polifonike. Koncerti Këngët e Theu Tim nga trupa e ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve, orkestra, grupi vokal dhe grupi valleve, do të mbahet sonte në mbrëmje në orën 20 në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe më u takofshim.